Okej, po. Për Blinën një pytje. A ma shumë pijet çaji i rusit, a çaji organik në Kosovë? Valla, e sigurt që çaji i rusit. Çaji i rusit, se dhe mas. E sigurt. A ne ka Vushtrria. Ko e qajnë, Mitrovicë Vushtrri. Mitrovicë Vushtrri, po. Absolut. Thojnë se s'ban me tepru shumë se të len pa gjumë, edhe 100% i dëmshëm, i dëmshëm, po, s'mundet me konë. Jo, i dëmshëm s'është, përkundrazi është për zemrën shumë i mirë. A po? Po. Po, normal, s'po di sa e teprojnë, se nëse shkojmë. Zotin është njoni që i koni pa rekordi, 56 copa qepi. Të ditën ashtë dhe. U kolla për qajnë. E, sa përkrahin burrat kosovar gratë biznismene që i thojnë, adin kështu? Businesswoman. Businesswoman. Unë e menoj që krejt qysh e ki fatin me taku njerëz. Po filloj prej babit tem që më ka përkra, jo më ka përkra, babi jem ka shty me hi n'këtë andërr, edhe prej ati momenti vazhdon me na përkra si mu si motrat e mija, nuk jam taku me njerëz, me burra, që e kum ndje nashta veten inferiore ose diçka. Kjo menoj që vjen që e krijon një rreth, pak a shumë qysh je edhe vetë. Unë e shoh veten të fuqishme në punën që e bëj edhe kam besim vete dhe nuk jam ballafaqu me. Po, për që ka, ka, pa tjetër, është një temë Po për vetin kisha shumë mirë, po dhe me pas, edhe me arrit partnerja jote, edhe ta thënë edhe ty, se do mos kur je e martume me të, se me të majtë burri ta njëtën, edhe, veç besoj që edhe do dhe, ju vjen edhe inati pak. Po, shqiptarët po më doket e kanë egon pak ma. Po dhe? Është shku të zbut kjo. Ti që, të më qenë tre pjata tonë. Se po po kesh zanë tjanë. Do me thonë që ashtu ku ka puna. Ej,